Mirëdia të gjithëve, faleminderit për pjesëmarrjen. Tani juaj shumë këtu është tregues i dihet pse. Sot do prezantojmë testimoninë e ri të ekipit. Njeriu në shtëpisë, njeriu që sot pas shumë vitesh fillon të Partizani, fjalët e shumta janë të tepërta. Kështu që për javën e 32 të ndeshjes me Partizani Gaçi, ju dedikojmë personit Gegës dhe ju sukses. Zor, më sërish. Faleminderit. Ju duket ky rrithim të Partizanit, si shikoni skuadrën më tepër? Me dy fjalë është vështirë me përshkruar, patjetër jam emocionuar sepse vetë lidhja ime me historinë apo dhe identiteti tim si sportist është Partizani. Gjërat kanë ndryshuar për mirë në fakt, nga kohë që unë ka qenë një klub elitar, por sot është bërë ndërmarrje elitare dhe kjo është tonë përgjegjësi më të madhe sepse investimi që është bërë është lehtësi e madhe për çdo pjesëtar të klubit punoj. Kështu që në këtë aspekt jam shumë i lumtur, emocionuar që jam këtu mbrapsht dhe përfitoj t'i falenderoj çdo njeri që ka pas gjithmonë besimin tek unë, duke nisë nga Gazi Demi, presidenti Demi, deri tek tifozëri më i thjeshtë, kështu që është një sfidë e vështirë, po fundit futbolli është Partizani është këtu, me ullet e me ngritët si çdo ekip tjetër, po unë do mundohem t'jap më të mirën time që mundem, sepse e para kam për detyrë, po edhe e ndjej që duhet të jem në këto momente këtu. Nuk e di sa jeni në skuadrën aktuale, por do doja të jeni një pyetje, çfarë do doni të ndryshoni tek kjo skuadër për të arritur atë ku duhet? Po ndjejm zyrtarisht ndoshta me presidentin Demi, kemi bërë dakordsinë që të jem pjesë edhe të pjesën e ngelur unë të jem në krye të ekipit. E njoh ekipin shumë mirë sepse superiorin në tërësi unë e ndjek, po veçanërisht Partizanin. Kam pas gjithmonë lidhje, asnjëherë s'm shkut pavarësisht se nuk jam qenë i dukur nëpër stadiume, po Partizani ka gjithë element në fushë, ka gjithë mundësitë për të bërë mirë. Unë s'mund t'i bëj analizën të kaluame as kolegëve. Në momentin që unë largu, paktën ndoshta nuk jam gabuar 11 trajnerë kanë pas shansin e tyre të jenë në krye të Partizanit edhe privilegjin. Edhe nuk them se do të fjalë për të kaluar, po nesër fillon ndoshta sfida ime, për kaq kohë deri nesër do bëhet pamundur të ballafaqohem e ta prezantoj veten në secilin nga lojtarët, edhe të ndigjoj ku janë problemet dhe çfarë mund të korrigjojmë të kohë të shkurtër. Edhe t'jalim ndeshjes, nuk më them më tepër. E para shumë suksese në këtë aventurë. Faleminderit. Edhe pyetja parë që kisha është si lindi bashkëpunimi pasi u duk disi e befasishme ky rrithim. Po futbolli gjithmonë ka befasi në futboll. Pra një është 90 minutë që ka dhe shtesë, tash edhe një gol mund të zgjojë një projekt, një gol tjetër nxjerrë kampion. Unë asnjëherë si kam shkut marrëdhëniet e mira, shumë thjesht po them me presidentin Demi, po edhe me pjesën tjetër të klubit. Jam i lidhur me suport, me njerëz që vërtet e duan këtë shpirt dhe kam pozitën në zemër, nuk kam pasur asnjë lloj problemi. Në momentin ku presidenti e ka pasur nevojshme ndihmën, ja ofroi ndihmën time, nuk kam refuzuar. Me kënaqësi. Ky është profesioni, nga një mërzitesh nga rezultatet dhe nga problemet që ti të krijohen gjatë punës, edhe fillojnë dyshon dhe të vete, po nga njerë janë disa gjëra që t'japin adrenalinë, ndoshta të shtyn bashkë të vendime dhe jam emocionuar, po jam edhe i lumtur që jam prapë në shpëtime. E lënë ekipin si kampion dhe mendon se i ka mundësi ky ekip që ke marrë sot aktualisht për ta vijuar prapë punën aty për këtë. Shiko, kjo Final Four, unë gjithmonë kur kam pas mundësi me fol ka dy gjëra të mira, është pak presionit të trajnerit është më i pakët, sepse edhe nëse gabon gjatë gjithë vitit ti mund të jesh aty. Edhe pavarësisht nga uljet e ngritjet që Partizani ka pas, mënyra se si e ka menaxhuar ndeshjet nga tjetra, besoj se janë mundësitë të marrin maksimumin secilit. Kjo është ideja, po nuk mund të them çfarë do ndodhi nesër. Thjesht e di që është unë e konsideroj gjitha ndeshjet deri në fund janë luftë, janë betejë që vetëm me njerëz që janë karakter të fortë, me njerëz që kuptojnë pavarësisht që janë të huaj, e kuptojnë që historinë e Partizanit, po duhet edhe përgjegjësi e madhe, sepse
Historikisht nuk ka dalë një lojtar që thotë unë kam pas performancë të keqe, nuk do vazhdoj më. Gjithmonë pjesa drejtuese është ajo që mban ngarkesën. Po unë nuk dua të kthehem mrapa, ka gjëra të mira shumë. Ai ekip flas gjithmonë në fushë, po derisa kanë qenë të ulët e ngritët, shpresoj të korrigjojmë sa më shumë. Pronto succesa. Çfarë do shikojmë ndryshe tek ky Partizan? Shiko, edhe pisa do 20 minuta, merr kohë për ta sjellë në shtëpi, po edhe semra siç duhet. Unë kam të qartë se qa mungon, fakten, edhe mundon këtë kohë të shkurtër të injektoj ndoshta edhe besimin, po edhe të jemi hapur. Çdo njeri që ka firmosur në Partizanin ka bo mirë, edhe kush i ka sjell nuk ka asnjë problem sepse secili ka biznesin e vet, po në moment që firmosin aty fillon sfida, nuk ka më kush mund ka firmosë dhe nuk ka asnjë status të veçantë. Gjithë do kenë mundësinë, po do të tregojnë stërvite në fushë, jashtë fushë, janë shumë gjëra që duhet bashkohen bashkë, edhe përgjegjësinë për fanellin e për tifozat. Ne kemi ndorë të afrojmë tifozat, nëse luajmë me shpirt edhe me dinjitet, tifozat të Partizanit nuk mungojnë. Ne kemi ndorë të largojmë, nëse jemi një ekip pa zemër që genetikisht nuk është Partizani, ka një tjetër qasje historike sepse kështu është i ndërtuar. Nëse luajmë me zemër, pavarësisht se rezultatet mund të jenë, po të historikojmë, japim 100% nga vetja jonë, besoj se gjërat do riparohen. Prapë nesër është ndeshje me Laçin, shumë pak kohë në dispozicion. Çfarë prisni nga kjo ndeshje dhe sa gati është ekipin për zbritur nesër në fushë? Unë kam qenë prezent stërvite me presidentin Demi, e kam pa nga larg, tash i marra pashë Ujsinjishin. Është një kohë shumë e shkurtër, ka qenë nata shumë e gjatë për mua, sepse edhe emocionet, po edhe ajo që unë gjithkohës kam menu për çfarë mund të bëj sot edhe nesër, nuk besoj se kena hapësirë të madhe për të bërë gjëra radikale, po mundohem të ka pjesën time një, mënyrën se si unë punoj edhe deri nesër shpresoj dhe uroj që të më kuptojnë sa më shumë edhe lojtarët, po edhe gjithë grupi që ne punojmë. Besoj është vetëm 4 të jemi 3 pikë larg Elbasanit, po shmerit atyre që kanë punu edhe këtyre djemve. Çdo një që ka bë gabim, s'duhet atje t'i kthehemi mrapa, t'i përmendim, se çdo një që punon gabon, çdo sportist ka ditë mira edhe ditë këqija, edhe këta që ka nevojë për shtytje, për mbështetje, do punojmë më tepër. Pjesa tjetër që ka kilometra i marr rezervë, do mundohem t'i shtyjmë që t'japin maksimumin edhe uroj dhe shpresoj shkojnë gjërat mirë. Faleminderit. Faleminderit dhe ju. Faleminderit që riktheve mirë po. Gjithë mirat, faleminderit.